diskriminum shumicën e shqiptarëve këtu, qytetarëve atje. Edhe pse janë shumicë, shqiptarët në atë pjesë të atë region praktikisht janë të diskriminuar. Sepse nuk reflektohet kjo shumicë as në gjykatën themelore, as në gjykatën apelit. Dhe kjo, për mendimin tim, është problem. Shqeni përveç për anës jarët njësat të ligjit të kanë për zbatu ligjit të Kosovës. Kodi i procedurës penale të Kosovës ka, nuk është i në pikën nga qielli. Nga atë është i rajonit, edhe Serbia i se ka më të keqë. As Kroacia, ligjet tash, kardaldale, thuja gati janë të njëta. Stemat janë të ndryshme. Ligjet si në Serbi, si në Kosovë, si Malzi, si Shqipri, gati thuja janë të njëta. Aja që ka neve në shqetson është kompetencat teritoriale. Gjykata shqyqohet mbi bazën e kompetencave teritoriale. Pjesa veriore e Kosovës do ta shë, për frigomi, qëntarmen do ta shëni që atje jo kryetari i gjykatës apelit, po askush mo, asgjë mund të bëj përveç atyre që janë atje. Do ta zbatojnë ligjin e Kosovës. Po, besoj që po. Do ta zbatojnë ligjin e Kosovës. Do të bëj betimin e presidentit. Për mua këto ishin punë për shtypje. Mund duhet atje qytetarët më interesojnë atje kush çka bën. Si zbatohet ai ligj? Kush niqet, si ndiqet, çka bëhet? Prandaj, edhe kjo është një problem për cilën besoj që do ta shfaqet me gjithë këtë përpjekje në bili pishat disa dje e kom pa mënyrë eksaltuse të arsytimit të këti se marveshë, mos në gotë, mos bëni euforik, se po bëni diçka që koha kom e tregu që kom e qenë gabim. Kjo është rëmullaksimi ndarjes të mbranqme. Rëmullaksimi ndarjes, asa që në komen aorë mësja 4-5 mujve, nëse shkohet me këtë logik për mendimin tem, është fjala të bërësia sërbë. O folë shumë, pësë po bisedohet për pasurinë e Kosovës. Sot kryeministri e tha, po bisedohet për energjinë dhe po bisedohet për telekomunikacionin. Që janë ato? Edhe në pasurinë këti vendit. Bile, si që po shijet, ke fusha telekomunikacion shumë shmet do të kemi operatorin serbë. Dume dhe Serbia po kërkon hapsir, hise edhe në hapsirën tonë aerore, edhe në frekuenca. Në tokë, lepo në tokë, po dhe në aerë. Dojmë operatorin tonë, pa, sepse kemi hise. Dhe këto janë rreziqe për cilat do të ballafaqoheni. Juftoj zoti kryeministre, duke mbështetur në parim çdo formë të dialogut, keni kujdes temat që negocioni. Ka tema që nuk negocion dhe ka tema që duhet negocion. Duhet të bisedohen. Shpresoj që ju si koalicioni i qeverisë nuk do të vazhdoni duke mbështetur me logjikën e numrave sepse po flasim për tema nacionale. Juftoj që për tema nacionale të ndërtojmë konsenzus dhe dialog dhe bashkëbisedim. Nëse mendoni se përmes numrave mund të shtyni ato gabojnë i rënë, ka tema nacionale të cilat numrat nuk jo pojnë punë. Dhe mas paki do të intereson të një koalicionin që vresë të ketë të lashtë dhe përplasje, duhet të zhvillohet dialogu këtu dhe të provohet të ndërtojt konsenzus për ato tema nacionale. Nuk është kuat preashtojmë dhe të ndami në kampet e patriotve dhe të atyre që nuk janë patriotë. Nuk është koha të bëjmë gara kush e doj më shumë Kosovën, është koha të bashkëpunojmë, të ndërtojmë konsenzus për temat e ndihshme, të rënda nacionale. Dhe në emër të kësaj, apeli im është që kërkojmë nga ju ndryshimin e qasjes në dialog, kërkojmë nga ju ndryshimin e qasjes në raport me opozitën, kërkojmë nga ju ndryshimin e qasjes ndaj parlamentit Kosovës dhe kërkojmë nga ju instalimin e dialogu për temat të rëndësishme me interes nacional. Ju faleminderit.